Mirëmbrëma dhe mirëserdhet në vizionin e pasdites të dashur miq, ju përshëndes nga ekrani i televizionit kombëtar Vizion Plus. Sot në pjesën e parë do të flasim për bukuritë shqiptare. Në fakt kemi marrë shkasë nga një konkurs të shpallur nga Tringu, nën hashtagun Tring For Albania, për të promovuar pikërisht këto bukurinë natyrore që Shqipëria vërtet ka dhe dal nga dal ne po i njohim, edhe përmjet këtij konkursi kemi njohur më shumë. Kanë qenë shumë aplikues në këtë konkurs, por vetëm një fitues. Në fakt sot kemi fituesin këtu në studio dhe bashkë me të është edhe Sara Çela, e cila është përfaqësuese e marketingut në Tring Albania. Sara, përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje Evi, kënaqësi. Kënaqësi dhe Bojken Plaku që ka fituar çmimin e parë. Bojken, përshëndetje dhe urime. Faleminderit. Si ndihesh? I emocionuar pak. I emocionuar. Më dua të të bëj pyetjen klasike, a e ke pritur që do fitoje dhe si ishte për ty kjo fitore? Sem drejtën, kur kam marr pjesë në konkurs, nuk prisja fare të fitoj. Mora në konkurs pjesë thjesht për një eksperiencë të re, një eksperiencë ndryshe. Dhe kur e pash që pastaj video filloi mori like, shumë share nga persona, shumë që unë nuk i njeha nga persona që jetojnë jashtë, madje edhe nga persona VIP. Thash, pse jo mos ta bëj diçka të bukur. Pse jo mos ta çoj deri në fund edhe vërtet jem fituesi i kësaj i këtij konkursi. Dhe ka qenë një video shumë interesante. Në fakt, falë dhe iniciativës së Tringut, Sara, në prill shpallu konkursi Tring for Albania, në hashtagun Tring for Albania. Më lejo të të pyes pse keni vendosur këtë vit, sepse Tringu bën disa konkurse, nuk është hera parë që shpall në rrjetet sociale konkurse të tilla, pse për turizmin? Faktikisht, edhe si nisëm, nuk është hera parë që Tringu ndërmerr një nisëm. Por këtë vit neve duhet ta pranojmë që nuk kemi kaluar një vit si gjithë të tjerët, është një vit pak i veçantë, një vit pandemik dhe në gjithë atë zinxhir ekonomik që ndikoi, le të themi, pandemia, neve zgjodëm pikërisht sektorin e turizmit. Edhe si përgjegjësi sociale e kompanisë tonë, por edhe sepse ka shumë bukuri shqiptare, neve vizitojmë disa destinacione të caktuara që jemi mësuar që duhet shkojmë aty, por nuk e dim që rrugës humbasim shumë të tjera që janë tepër të bukura. Dhe faktikisht video që Bojkeni ka përgatitur është një video që tregon disa destinacione që ne nuk na e priste mendja që do merrin aq vëmendje, aq views, aq like dhe aq pëlqime. Edhe kështu ndodhi. Në fakt, për ata që s'e kanë parë ende, ne theksojmë që është një video që zgjat vetëm 16 sekonda, nuk e di si ka arritur të përfshijë gjithë Shqipërinë në 16 sekonda. Ne do ta ndjekim, do shohim çfarë ke bërë dhe rikthehemi në studio. E shohim. Nuk e di, por më duket një sfidë e jashtëzakonshme. 16 sekonda, nuk arritëm të marrim frymë, të kuptojmë çfarë po ndodh, pam detin, pam malet të Shqipërisë, por që në, le të themi që në planin e parë na kemi bërthyer. Më trego pak tani, në fakt dua t'ia drejtoj Sarës, pse 16 sekonda Sara, ose jo të paktën 1 minutë se Instagrami ta jep këtë mundësi të paktën. Andër, ne faktikisht vendosëm që të ishte format reel, edhe reelsat nuk lejon ato formatin 1 minutë, kanë deri në 30 sekonda, por ne vedonim që ky personi të kishte edhe një sfidë në atë videon që do bënte, sepse do kishte edhe ajo një farë vështirësie. Plus që është shumë kur do postoheshin të gjitha videot, që ajo të marrë vëmendje, që ajo të shkojë deri në fund një shikues për videon, duhet të ketë një minutar saktuar i cili zgjon edhe interesin ta shikojë deri në fund. Plus është shumë sfidë të gjesh muzikën e duhur, të gjesh pamjet e duhura, të shkurtosh, të modifikosh që të arrish atë perfeksionin që ti e mendon brenda 16 sekondave që të përfaqësoj vendin tënd në fund të fundit. Bojken, si bie që një sekondë ka një skenë të ndryshëm sepse pak a shumë? Pak a shumë. Si ke menduar ndërtimin e videos? Unë kur mora vesh për konkursin, që ishte thjesht 16 sekonda, në kokë më erdhi direkt një ide. Të përdor një muzikë me ritme shqiptare, me melodi shqiptare. Shumë e bukur të përgëzoj edhe për përzgjedhjen e muzikës. Edhe në kokë më erdhi direkt një melodi nga Mati që e kisha dëgjuar edhe më parë, edhe doja të bëja një montazh shumë të shpejt. Me planet shpejta që tregoja sa më shumë vende të Shqipërisë. Edhe po ta shikosh tek video, aty nuk është përdorur planet deti, janë përdorur vetëm plane relief malor. Që janë male. Edhe aty tek video, nëse e shikon, herën e parë fokusohesh tek një plan.
Duhet ta shikosh herën e dytë, fokusohesh tek një plan tjetër dhe unë këtë gjë doja të shfaqet tek shikuesi, që videon mos ta shikonte një. Por ta shikonte vazhdimisht, vazhdimisht, vazhdimisht. Të të mbërthej që të rikthesh. Edhe është në fakt është pak e vështirë, sepse nuk të lejon të planin ta lësh gjatë, sa më të bukur, por duhet të zgjidhësh fragmentin më të bukur kur është plani I dronit që është preciz. Edhe kjo ishte një sfidë shumë e vështirë në fakt. Të gjitha planet me dronë i ke bërë të gjitha vetë. Ta theksojmë këtë gjë, është totalisht prodhimi i joti. Ti je prej vitesh një graphic designer, merresh me këtë gjë apo është thjesht hobi edhe rastësisht e bëre? Unë këtë gjë e kam pasion. Punën e xhirime, unë punoj vetë freelancer, kam 6 vite që punoj. Kam dhe një studio time, edhe pjesën e xhirimit me dronë kam shumë pasion, si pjesën e hiking, bëj shumë hiking. Kam një grup shoqëror timi që njërë në dy javë, gjisim një malë, mund të flim dhe atje. Edhe gjithmonë kur shkoj e marë dronin me vete, sepse e di që Shqipëria ka shumë vendet bukura, edhe pse mos t'i gjirojmë dhe pse mos t'ja tregojmë njerëzve që okej, të vindë që edhe t'i shikojmë dhe ato. Përshimë, një rasti bukur të video më kanë dohë që video në kanë shpërndarë të persona që jetojnë jashtë. Të huaj? Të huaj. Edhe më kanë shkruaj në Instagramin tim që, wow, ku është këj vendi, dhe ku e sem Shqipëri habita. Nuk e imaginën që Shqipëria mund të ketë vende shumë të bukura. Përshimë, aty është një vend që unë nuk e kisha parë në njerë. Ishte parku komtari Shebenikja Planicës, i park komtari që ishte me të vërtet shumë i bukur, kishte me të vërtet pamje, relieve, ishte një vend që kishte 3 liçene akullnajore, që unë nuk e dija që e i vend ndodhi në Shqipëri, realisht. Edhe ja që i zbulove, janë në video të gjitha? Po, janë dy plane të ka i vendi, sepse thash, 16 sekonda nuk të janë që të tragojsh të më shumë. Faktikisht, tek video e bojkenit, neve nuk kishim vendosur dot një lokacion që këtu është gjiruar, sepse nga që kishte pamje nga vëndet të ndryshme, dhe ka pasur impact math edhe në mesaje, sepse vinin, do më thonë, në faqen e trikut ka ndjekës shqiptar, po ka dhe ndjekës të huaj, përshkak se neve kemi një kampionat elitar si që është Champions Liga, dhe vin dhe janë fansat e sportit që në ndjekin vazhdimisht aty, dhe u mahnitë nga videot edhe nga pyres në ku ndodhet këtë destinacion dhe në qëse sot neve ata i kemi aty si ndjekës, jam e sigur që në muajt në vazhdim mund të kemi si turist në Shqipëri dhe do të konsiderojmë pa tjetër si destinacion për pushimet e tyre. Më qënë se përmënde pak edhe impaktin, Sara, duhet të qëndrojmë pak të momentin që u shpalë konkursi, besoj, kanë ardhur shumë njerës të interesuar për të marrë pjesë. Dhe si ka qenë pastaj filtrimi i videove? Sa video ju kanë ardhur? Kemi një numër? Po, mund të kënë ardhur qindra video, do më thënë më shumë se sa një, në fakt mund të kënë ardhur mira, mund të kënë ardhur më shumë se një mi video. Por, jo të gjitha plotësonin kushtet, kushtet tona neve paraprakisht i kishim publikuar në website-in e tring.al, ku ishte një regulore që të regonte formatin që duhet kishte video, minutajin që ishte një sfit që nuk e kishin zbatuar të gjithë dhe normalisht i penalizoj për pjesëmarjen, dhe disa regullat të tjera të shkurtra, se të faktikisht nuk është se ishim shumë strik, donim që kjo gjë të ishte pak spontane, të mos ishte një gjë që, okej, në këtë rast që lloj që u pëlqye një video nga një person i cili është i fushës dhe ka montuar bukur dhe ka xhiruar bukur me dron, por edhe një video e xhiruar me telefon, mjafton të kishe telefon, internet dhe një pamje të bukur përpara dhe ti mjafton të shfaqe talentin tënd dhe neve kemi publikuar edhe video të tilla. Kemi filtruar, patjetër, kanë ardhur. Kriteret kanë qënë thjesht format full high definition edhe një video format real, kaq, asnjë tjetër, dhe normalisht impakti, pra like-et, komentet, të ishin të gjitha organike. Neve filtruam nga qindra... Se ka dhe mënyra që me aplikacione mund të bjenë. Filtruam nga qindra video, faktikisht mu jam përzidur rreth 50, ato 50 janë filtruar dhe kanë kaluar në 25. Më pas, 3 ishin ata të cilët u futën në garim, por gjatë garimit letemi devijuan. Devijuan, duke përdorë programet të tila dhe u eliminuan, por po të marrë është raportin, 3 në gjitha të madhe që organizua, është tipa konsiderueshëm dhe kise shumë të tjerë që bënë një punë shumë të bukur edhe nuk i lanë vënd të regjesteve jo të bukura për të... Bëken, sa like, sa views-a ka marrë? View ka marrë diku të 170.000 dhe like është diku të 2800. A isha ty duke monitoruar si përshkon, a i ke dërguar të kë person? Në fillim jo. Në fillim jo, a i lashtë
të rrjedhi vetë. Kur e pa që kishte shkuar për 1 orë gati 300 like, thash, "Oh, thash, si prita." Edhe pas e thash, "Pse mos ta marr seriozisht?" Edhe është me gënjy kot që po, ja kam çuar personave që shikohet këtu të gjithën, pa më rak fare. Gjithë. Ti më një like edhe kishte. Kishte edhe nga ato shakat, dhe nga ato shakat që sa përqindje do kimon nëse ti jap like. Normale shoqëria të mbështet në këtë rast, ë, një like, një view. Më trego pak gjithë këto plane që bën nga momenti që është shpallur konkursi apo i kishe? Jo. I kisha plane bruto ndër vit. Sepse thash, edhe më parë që un bëj hiking dhe dronën e kam gjithmonë në vet. Edhe kudo që shkoj, xhiroj plane me dron, mund xhiroj gati 40 minuta, 30 minuta vetëm me dron. Cilat janë peripecitë që ka një videomaker, sidomos kur filmon në natyrë? Sepse këto planet nuk janë të thjeshta për të realizuar më sa pash. Sakrificat që bën ti. Sakrifica është nuk është një sakrificë e madhe, sepse teknologjia ta lejon dronin, ta lejon që në atë lartësi kur ti ngjitesh një mal, lloka minimalisht mbi 1900 metra lartësi. Edhe valët që mund të futen në pultin e kontrollit dronit janë shumë pakta. Edhe mund ta çosh dronin deri në 3000 metra lartësi dhe nuk ndodh asnjë gjë. Thjesht problemi kryesor është ndonjë shpend që mund të godasë dronin. Kam pas një rast në Gramos që kisha ngritur dronin e kisha lart, mund të ishte diku tek 3200 metra. Edhe filloi shiu. Ndryshoi kushtet atmosferike, ndryshuan moment. Moment. Çfarë bëre? Edhe çfarë bëre do të cilja dronin. Ishte gati 3200 metra nga unë dhe 500 metra lartësi nga toka. Edhe unë në atë moment isha qullë se filloj shiu edhe kiri ishte një... kur e blen dronin shkruat që është water resist. Kjo si ishte? Ka pas raste që edhe e kam përplas nga erërat e forta. Duke gjiru në erë të fort, dhe me menje se do e bë, dhe ka pas rase që e ka marrë, era ka përplas të këpema, është prish. Pra ka gjithmonë të papritura, dhe pa ti do djetë, gjimi ka këto gjëra. Sara, qëfar s'ka heqër këtë djallë që të fitoj këtë çmimin e parë? Po janë 1500 euro, nuk mund të... 1500 euro për Bojkenin. Nuk është e thjesht të fitosh faktikisht, normalisht do kishte sfida, çmimi dytë kishte 500 euro. Neve si staff marketingu me drejtuesin tonë sigurisë Elisa Mulgeci, konfirmuam që duhej një shtys, që video të vinin sa më të bukur dhe ne ta përfaqësonim sa më bukur vendin tonë. Dhe le të themi që e kishin marrë shumë seriozisht dhe kjo na bëri ta kuptojmë që misioni jon po kryej më së miri dhe ai qëllimi fillestar që ishte promovimi i vendit tonë jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë, rezultoi shumë i suksesshëm. Edhe video faktikisht fituese pati jashtëzakonisht shumë impakt, si në mesazhe, si në share, si në like, në komente, ishin të gjitha organike, ishin të gjitha të papritura, të pastra, dhe për ne ishte kënaqësi shumë e madhe të nxirnim një fitues të denjë, le të themi. Unë në fakt jam habitur, se nuk e prisja, jam habitur kur pash që video filloi të shkojë 1500, 1600, filloj 2000 view, ndërkohë ishin... Ecnin. Në vazhdim, për një sekundë ishin 100 view, edhe u habita. Nuk e prisja, kishte atë impaktet. Kur e more përgjigjen, çfarë ishte duke bërë dhe si e prite rezultatin? Në fakt, kam qenë duke ngrënë drejt. Edhe isha me vllajti, edhe vetëm ku më vjen një mesazh në Instagram që Tringu bëri një tag, edhe kur e lexoj, Bojken Plaku, fituesi i çmimit të madh, i thash vllajt, fitova. Ka që, nuk reagove më shumë. Që thu, po edhe thash pas kam fitu. A ta urime. U emocionova se thash, ishte diçka që nuk e prisja fare. Ishte dhe gare fort, lëvizni shifrat do të pyesim faktikisht çfarë ka qenë për të përzier. Se lëvizni shifrat, domethënë gjatë gjithë kohës, fituesi i dytë me të parin, por arriti në fund ta bënte diferencën. Video dytë si ishte? Ishte pak a shumë e njëjta, po, dhe ajo e xhiruar me dron, edhe ajo një destinacion shumë i bukur në promon finale që ne kemi bërë pasurojnë të dyja videot, edhe e dejnë për çmimin që ka marrë, një çmim 500 euro. Kishim edhe një vend të tretë faktikisht. Vendi i tretë mori një çmim simbolik, ne i dhuruam një vit shërbim Tring, televizion për të shijuar të gjithë programacionin tonë, sepse është një programacion i përshtatshëm për gjithë pjesëtarët e familjes, edhe menduam që ishte edhe ajo një çmim i cili do ta vlerësonte patjetër. Si e festove?
çmimin e parë dhe 1500 euro patjetër të vinë në ndihmë për punën tënde, dhe si mendon ti shpenzosh? Ne si videografer, videomaker, i kemi në gjak që çdo lekë që marrim investojmë në pajisje. Një dron të tjetër. Po, edhe dëshirë kam që të dinë një dron tjetër. Ti bëj tre, ti kem. Okej. Okay. Pra do shkojnë në investim për një video tjetër, do konkurosh përsëri. Nëse nëse më lejohet, po. Mbas mund të marrë pjesë dikush që ka fituar prapë. Ne do të kemi vazhdimisht jo vetëm konkurse, por programe që janë në fokus me të rinë dhe me familjen. Së fundmi Tringu për shembull ka nxjerr dy programe. Një është Tring Tour. Tring Tour jo për të udhëtuar në destinacionet shqiptare, por për të udhëtuar në të gjitha zyrat e Tringut, ku të gjithë talentet e rinj që dëshirojnë të shikojnë se si ajo gjë që serviret në ekran ka një punë shumë të madhe mbrapa, të vinë, ta shikojnë nga afër dhe të kuptojnë të mësojnë se çfarë shihet. Po. Gjithashtu kemi edhe programin i cili është bashkë ngjitur pak a shumë si Tring Tour, është Tring Internships, por ky është pak më i gjerë. Një talent i ri, i cili do t'i bashkohet skuadrës së Tringut, të paktën për një periudhë 3 mujore, të mësojë dhe të zgjerojë më tepër njohuritë e tij në një fushë të caktuar, qoftë marketing, montazh, xhirim dhe çdo gjë tjetër që mund të përfshijë televizioni. Kemi pasur goxha aplikime dhe i ftoj të gjithë të aplikojnë në adresat tona, qoftë edhe në Facebook, në Instagram, dhe patjetër që dyert e Tringut do të jenë të hapura dhe do të ketë konkurse të tjera në vazhdimsi. Dhe për talentet e reja. Shumë bukur, është shumë iniciative bukur, më sa duket nuk do ndalet Tringu se prodhuari gjëra të bukura për Shqipërinë, për talentet e reja kështu me radhë. Bojken, si ke planet të së ardhmes? Do vazhdosh të studiosh për video, tashmë ke edhe një stimul për vazhdimsinë. Unë planin e së ardhmes kam që vitin tjetër kam dëshirë të njës shkollën e akademisë për regji filmi. Kam baru licion për grafik, dizajn dhe piktur dhe mendova në kokën time pse mos të bëj një pauzë, të marrë kohë për atë që duhet zgjedh. Edhe nga kjo pauzë zgjodha që rruga ime do të shkoj tek regjia. Tek regjia. Mendon do jetë tek regjia kështu natyrore, regji teatri, kinemaje? Mendoj regji filmi. Regji filmi, aty do fokusosh. Kam dëshirë. Diçka që e kam pasion edhe pse mos ta vazhdoj. E kuptoj. Sara, për të qëndruar pak tek turizmi në Shqipëri, patjetër video edhe konkursi ishte, siç tha dhe ju, një stimul për videomakers të rinj, por edhe për të promovuar Shqipërinë. Çfarë destinacione është keni zbuluar nga këto videot? Disa i përmendi Bojkeni. Po, faktikisht video e Bojkenit kishte edhe më tepër. Nuk e di nëse mund t'i përmendësh të gjitha ato që kishin. Mban më. Sepse ato ishin realisht më të veçanta, sepse kishte destinacione video... që nuk ishin ato mainstream që jemi mësuar gjithmonë. Po këto ishin shumë të veçanta. Video nis me planet nga Bovilla. Pastaj jemi në Shëngjergj. Pastaj shkojmë nga Shëngjergj, shkojmë në parkun kombëtar që tashmë përpara, Shebenikja Blanic. Nga aty shkojmë në majën e Murrizit. Pastaj në Gramos dhe së fundmi në Peshkopi. Doja të fusja edhe më shumë, pra, kam lënë shumë e shumë plane të tjera të bukura. Ka ngelur peng diçka që s'ke futur? Gjallica, mali Gjallicës, është mali Korabit që s'e kam futur, edhe shumë vende tjera që nuk minutazhi nuk na i lejon dhe fusim akoma. Mirë, do kesh mundësi që tashmë ta zgjerosh këtë. Megjithatë, duhet pranuar që pjesa e Rivierës mori goxha pëlqime dhe merrte shumë impakt, edhe pjesa e Valbonës. Edhe Valbona ishte një destinacion i cili më niti të huajt me savur e re. Ata, domethënë, zgjuan shumë kuriozitet kur pan videot e Valbonës që kishim në profilin tonë. Por vërtet është shumë interesante kur zgjon kuriozitetin për bukuritë shqiptare. Sara, ka ndonjë konkurs coming soon që mund flasim ti për mund të dy që janë? Sapo mbyllëm një që ishte i kampionatit të basketbolit NBA, aty dhuruan bluze, kapele, etjere, etjere, du më thënë shumë dhurata që erdhën direkt nga NBA për ndjekësit e këti sporti. Do të ketë në vazhdimësi, sepse Champions Liga është për para, është fillon në gusht, dhe normalisht që faqja e Tringu do tjetë shumë aktive. Kështu që sytë tek faqja e Tringu në Instagram dhe Facebook. Tring underline Albania. Pa tjetër, duhet të apërmëndim. Sara, unë të falenderoj shumë. Faleminderit. Ju komplimentoj për iniciativat, vazhdoni, sepse kemi nevojë për talentet e reja dhe patjetër për promovimin e Shqipërisë, të sporteve, të kulturës që Tringu e bën më së miri. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve që i dhatë një hapësirë televizive kësaj nisme dhe që e bët le të themi deri në fund atë misionin ton për viralitetin. Bojken, edhe ty shumë urime për punën tënde dhe suksese në vazhdim tani. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Mirë. Ne do shkojmë në pak më publicitet, qëndroni me ne, jemi pas pak.
Thank you.